Kryetari i VMRO të Pëmënes Nikola Gruevski dhe kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski nuk janë mirë pritur në lagjën e Hasanbegut. Banorët janë shprehur të revoltuar nga si shton ata mungese e ndihmës së shtetit në këto momente për ta, për dallim nga vendbanimet me shumicë meqedonase ku sanimi i dëmeve po bëhet në mënyrë të shpejtë dhe efikase. Vazhdon të mbizotroj gjendja kaotike në lagjën Hasanbegut edhe 3 ditë pas vërshimeve. Sanimi i dëmeve po bëhet shumë vështirë. Banorët ankohen se atyre nuk u është ofruar ndihmë e duhur nga autoritetet. Qarkorja në Stajkovs konsiderohet të jetë shkaku kryesor i përmbytjeve në zonën e Hasanbegut. Pozita gjeografike ka ndikuar që rëkeja e shiut të ketë marrë të atpjetën nga malet për të përfunduar në fusha, që më pas të mbuloj të gjithë zonën e Hasanbegut. Afërti liçeni ndodhet edhe është quajtur liçeni i vogël, i cili pas rreshjeve të mëdha është bërë më i madh se vetë liçeni i Smilkovcës. Edhe përkundër dyshimeve se këto ujëra mund të kenë dhënë një stimul të fortë të rreshjeve të shiut për të përmbytur zonat e banuara, një gjë e tillë akoma nuk është konfirmuar. Në zonën e Qarkores qëndronin ekipet e shpëtimit të cilët ishin vënë në kërkim të gjetjes eventuale të trupave të pajetë. Ndryshe rreth 5.000 familje nga 12 vendbanime të banuara në Shkup janë dëmtuar nga moti i keq i së shtunës. Siç ka bërë të ditur sekretari shtetëror në Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ujrave Besir Jashari, ekipa profesionale janë në terren dhe po bëjnë vlerësimin e dëmeve për të cilët nuk dihet se sa do të jetë. Janë konfirmuar 22 viktima, ndërsa kërkohen ende të tjerë.